Akademia e Shkencave duket se po vihet në qendër të vëmendjes nga shumë kush që nuk është i kënaqur me përbërjen e saj apo edhe rekrutimet e reja që po bëhen. Gjithçka mori hov pas një peticioni që disa akademik i drejtuan autoritetit të mediave audiovizive ku kërkonin marrjen e masave për dezinformimin shkencor. Që prej këtu, njësër studiuesish që nuk janë pjesë të saj, filluan të kërkonin e qëmtonin specifikat të firmtarve dhe antarve. Është me mua sot Erjon Periku për disa fakte jo të favorshme mbi akademin. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit, faleminderit. Pse pikërisht akademia në qendër? Shiko, akademia është në qendër për dy arsye kryesore. E para se krijon pasoja, që ne mvoni vuajmë gjitha. E dyta se krijon edhe një model. Por nuk kesh vetëm akademia, Erjon. Domethënë, akademia është zgjedhur në këtë rast sepse është autoriteti më elitar, po themi. Po të gjitha institucionet tona, pak a shumë janë të njëjtën linjë. Dhe shkrimi nuk është si fokusuar vetëm të peticioni, por me datë 12 unë kanë bërë një shkrim gazetë, i cili thoshte, po kur gurin e ethë në pus një intelektual. Pa u tharë mirë, boja mbi gazetë, akademia o dhe një gurë tjetër, që ishin akademik të rinjë. Pa u tharë mirë edhe boja e akademisë, institutin ndërtimit ethë një gurë tjetër. Në posë. Dhe ne këto duhet diskutojmë. Pse është akademia, është për këtë arsye, po të gjitha institucionet janë në pothuajse në këtë vi. Pra institucionet vendimarrëse tona, as nuk japin llogari, pra atë që ne i paguajmë, as nuk marrin asnjë vendim që ne na shërben. Në peticion, si më thanë, tema më kryesore e peticionit ka qenë gjuha shqipe, përdorimi i gjuhës shqipe etj. Akademia e Shkencave në 44 vjet, me veprimet apo mos veprimet e saj, na ka treguar gjithve, ju jeni me profil gjysore, që në 44 vjet, në leksikun e gjuhës shqipe, ka ndryshuar vetëm një germ në dy fjalë. Dhe kjo është germa O, në fjalën alkohol, që është bërë alkohol, dhe në fjalën kooperativ, që është bërë kooperativ. Pra në qofë se akademia... është ndryshuar edhe L-ja në L. Po pra, kemi pasur ambalazh për para, sot është ambalazh. Shiko, këto janë... është hequr H-ja Ukrahinës, okay. Kështu që... Janë simbolike, janë 3-4 gjera. Pra në qofë se në 24 vjet, pas ka ndryshuar 3-4 gjera, atër ata që thonë në 8.000 vjet ka ndryshuar 300 gjera, nuk janë shumë largë akademisë. Dhe kjo është arsyeja kryesore, në thanë që është marë akademia. Institutet e tjera, institutin ndërtimit, është një institut Institut Kërkimor Shkencor, një ditë mbas akademisë, shkruan tërmeti me intensitet 5.62 ballë. Po që janë 5.62 ballë? Ballë Kazani, ballë Deti, ballë Instituti, pra asë njësi nuk e di Instituti, asë atë para njësisë, në mëna, pra në qëfë se po fedë me ballë që ka 20 vjetë që së përdoret, numrat janë plot në njështë që 12 e njëjarë e tila si këtë. Kjo është arsyeja kryesore, kjo mund të pezjate në të gjitha, po thuajse në gjitha fusha, dhe më thënë. Po ndërkoj që të parët, si me thënë, nga jasin, ose kryojnë gjere që kam pak dëm, këto që thotë instituti, këto që thotë universiteti, këto që thotë akademia, këto kam pasoja shumë të rënda. Pra, ju ndaleni kryesisht tek instituti inxhinjerisë, me qenë se jeni vetë inxhinjer, dhe njini më mirë se çdo fush tjetër, por zgjeroheni edhe tek të tjera çështje, sikur se janë universitetet për nivelin akademik që përfaqësojnë, madje edhe te Akademia e Shkencave për antarësimet e reja. Ndoshta mua kjo është ajo që më bëri përshtypje nga një postim që ju kishit hedhur në rrjetet sociale. Çfar problemi kanë antarët të rinj? Pra jemi kundër të rinjve apo ka diçka që nuk shkon? Shiko, e vërtet, domethënë, unë atë ditë thash, në ditë para kam bërë një postim. Dhe postimi ishte i gjithë populli akademik. Akademia e Shkencave nxori një shkres, dhe këto janë tema shumë të rëndësishme, Erjon, diku duhet të diskutojmë se ç'bën. Shkresa ka firmën e profesor Civicit. Ka vulën e Akademisë Shkencave, dhe ç'është më e rëndësishme, ka sistemin e Republikës. Ç'është vendosur. Dhe vendosen antarë të rinjtë Akademisë Shkencave 12 persona. 9 të rinj, 3 ishin. Për këtë antarësim, më herët ka aplikuar dhe një njohitur im, një miku im, që sot jeton jashtë dhe zhvillon aktivitetin jashtë, që është i renditur në 2% e shkencëtarëve më të mirë të botës. Nuk e shoh emrin. Nder për ne. Patjetër, për atë po se po, për ne po se po, dhe një njerëz që
si më thënë, do të angazhohet në Shqipëri. Të jap kontributin aty. Do të jap kontributin në Shqipëri, se ne nuk mund të kemi një akademi suedeze, më. As gjermane nuk mund të kemi. Në Shqipëri ka pak suedez, çik më shumë gjerman, po ka shumë shumë shqiptar, më. E ne do bëjmë diçka me këtë tonë, më. Dhe elementë të tillë si ky zotnia që mba them, u afruan për ta dhënë këtë, dalin emrat. Asnjë nga ata emra unë atje nuk njoftëm. Shofim cilësit që i kanë erë. Akademia e Shkencave nxjerr vetëm njoftimin që i rekrutuam këta dy njerëz vetë. Ka bukur fort. Në qoftë se ka njerëz që janë. Por teksa për të marr ka një listë kushtesh që duhen plotësuar, kur merren tregohen detaje se pse u morën? Pra shqetësimi, dhe kjo ishte pyetja. Në mën 34% bota akademike, po themi që ne njohim se akademika. Klasin për elitën. Për të Shqipërinë, pa elitë, me pa elitë. Akademi, ma akademi, një që mbaron doktoraturën, futet shkencë pa direkt. Bile se më poshë mund të ashtosh, që nga masteri. Për të pak të nga doktore, lartë janë gjithë që merë me këtë. Kur shef, dhe ma bota ka vendosur ca kritere për gjithë. Një nga këto ndër më të ullit, e skopës, si botimin skopës. Ka dhe parametrat tjera, patentimia, që ke bërë për vendin, në gjera tila. Po në këtë razën, edhe ne nuk dimë asë një gjera. 33%, një e treta, një ndër tre nga këta persona, nuk kishte asë një kontribut në shkencë. Asë edhe një e zero, gjithë parametrat zero, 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 zero. Kjo është e frikshme? A e diku që ka parametrat zero, zero, zero. Kjo zotë një e që në ofroj kafen, a i zotë një e që në hapi derë në ati poshtë, a i zotë një e që në sovi mame taksi. Këta i kanë zero, zero. Të shqip, se mi disë 3 milionëve akademia zjetë. A duhet t'i hapi, thashtë me dhe mërmenda, emrin ati që ka firmosur, vullën e institucionit, edhe për më tepër stemën e Republikës. Me. A do marrim e nëjë masëm? Kush duhet t'i marrë masë? Po, institucionin në këtë rast akademia. Akademia për akademin. Mos ndoshtë akademia është gjendur për balë realitetit që këta persona konkuruan dhe këta zgjodhën? Jo, se është e vërtet iqë. Se është e vërtet? Jo, se është e vërtet. Edhe kjo është një qëtësim shumë mirë që preket. Ne do ishte mirë që ta dinim edhe të 13-in. Ore, kush ishte i 13-in nga këta me? Mirë këta 12 partë, burë forë dhe më dhe në kishin këto. Po i 13-in, një të 13-in a tha shumë. 2% që i shkenstarë më të mirë në botë. Asë nuk e kanë marë fare të pyesin atë diskutojnë dhe më dhe. Sepse nuk ka kriteret qarta. Mirë për pëspati kriteret qarta, ne kemi i fjallë që si ma ujku dhe. Edhe vazhdo në ujku të hajë. Në akademi ne punësojmë të njërës, në universitet të njërës, në institut të ndërtimit punësojmë njërës që nuk din qëfar është pesha dhe qëfar është masa. E di që shkojnë atë atje? Teatri Kombëtar kishte masë të letë. Si përkthehet kjo? E pra, që du më dhe ngin? Na morëm qafë kare majhë e klasë 4, dhe ata thonë më dhe masa dhe pesha janë koncepte ndryshme. Mi për me këto kriterje që venë këta, vetëm atje mund të shkojnë. Me gjitha të nuk është vetëm Akademia e Shkencave. Në postet drejtuese të universiteteve, deri në ministri, kemi parë në rrjetet sociale të publikuara së fundmi, ka persona me peshë të cilët duket si kur kanë një vlerë akademike, por nuk e kanë. Shqo, unë e thashtë edhe fillim, dhe, ne është mirë të ullem i tavolinë dhe vendosin kriteret. Ka ndodhur sot një vit, unë kam më shumë se një vit që reagoj, për këtë punë, nuk jam i vetëmi, jemi shumë. Dhe, po jeni një numër i konsiderueshëm. Para një vitin doli renditja H. Është një faktor që tregon diçka. Sa mos të kesh asnjë gjë, ai ka një tregus. Universiteti i Tiranës dhe Universiteti Politeknik i Tiranës, që në fakt janë një faktikisht, janë ndarë në 10-ën për ndryshu emrin nga Enver Hoxha dhe bënë Politeknik dhe Universiteti i Tiranës, po në fakt është njëjti universitet. Nga, si më dhe stafi akademik që ata kanë brenda. 1.5% e tyre ka mbi 10 publikime. Mbi 10? Po. 35% edhe këta janë vetëm që i kap Skopusi, ja? Se ka edhe që nuk... Nuk i kap fare. Se i kap fare, sepse se ka në emrin me asnjë vend. Ne nuk e dim kush jep simson universitetet. Nuk e dim ndodh me këta 30%? Do të thotë 1% ka mbi 10 publikime, që është pothuajse niveli minimal për të marrë titullin profesori asociuar. Vetëm 1%. Gati 1.5 është fiks raporti. Dhe 35% në Universitetin e Tiranës, e një 28% në Universitetin Politeknik, nuk i shkruhet emri me asnjë vend. Po pse japin këta mësime, nuk jep mësim në kushtet?
Më lejoni të bëj ironi, mos ndoshta si në Akademinë e Shkencave 30% që është ai personave që ne po i marrim pa përvojë për të angazhuar? Nuk e di. Kjo pra këto janë pyetjet që ata duhet na kthejnë përgjigje. Zoti Periku, nëse referohemi këtyre detajeve që ju po jepni, automatikisht kemi të bëjmë me të dhëna alarmuese për sa i takon nivelit shkencor në vendin tonë. Pse duhet të reflektojmë? Nuk duhet ju pyesa duhet. Po pse duhet të reflektojmë? Ky është një vendim që duhet ta marrim si shoqëri. Domethënë, a duhet të reflektojmë apo jo? Unë mendoj që duhet. Edhe duhet të reflektojmë, thashë edhe në fillim, për dy arsye. Kjo krijon edhe pasoja, krijon edhe një model. Pra, pasojat janë këto që po shohim, na bien rrugë, na bien ura, bie shi, përmbyllet gjithë ulësira perëndimore, bie një tërmet që s'kategorizohet me asnjë gjë shumë i vogël se tërmeti i projektimit na pris gjithë Shqipërinë. Këto janë pasojat, Mirë, kjo krijon edhe një farë modeli. Krijon një model. Ora, pse duhet të studioj njërin e vëmë? Pse mërë duhet me u zhvillu një inxhinier që tjetë mi mirë se inxhinier tjetër? Pse duhet një akademik që punoj gjithë tjetër që të marrë edhe titullin? A titulli akademik nuk është një titull që jepet në kafene mërë. Pse duhet punoj e gjithë tjetër që të zhvillohet edhe vetë njërin? Shumë kollaj me një ferionin në besh, inxhinier, profesor, doktor, akademik. Dhe kaluve të gjitha shkallë. E kalon të gjitha shkallë, domethënë. Mirë po, a duhet të reflektojmë? Unë mendoj se duhet të reflektojmë edhe fuqishëm. A ka sy për qafe kjo akademi e këto universitete për reflektu? Ja, s'ka. Ja, mjafton me pa deklaratën e ishte rektorit universitetit para disa viteve. Universiteti Shqiptar renditet i 11 nga fundi për Europën ju klindore, po theme, se po vajde më për te i edhe më keqë. Akoma. Dhe lish rektori ka drejtuar universitetin për 10 vjetë. Ne kemi universitetin pak më të mirë se Oxfordi, pak më të kej se Cambridge. E u mendoj që shqiptarët nuk e meritojnë këtë ironia. Shqiptarët meritojnë një universitet të vend bëndësin, marin 10 bëndë njerës, e të shërbenjë këtë vend. A, në qofë se janë këto kriteret për të zgjedhur për qoftë për profesore, për inxhiniere, për doktore, për akademik, ti nuk i shërben me këtë vend. I shërben e Erjonit që të ka sjellë këtë studi, i shërben atë djalit që po xhiron etjera etjera. Prandaj duhet të reflektojmë. Jemi vonë, jemi shumë vonë. H-indeksi ka dalë para një viti. Nuk pati një reflektim përveç se disa zera tek këtu. Mbas së indeksit që ishte përfaqe zezë, katastrofë. Ndodhi renditja e universitetit. Akoma më keq se H-indeksi. Nuk pati prapë reagim. Mbas renditjes universitetit ndodhi testi PISA. Edhe ai më keq akoma. Prap nuk kemi reagim. Kjo rrugë drejt këtyre përfundimeve ka për të ndaluar. E ardhmja është në rrezik. Sot nëse nuk investohet, nuk mund të kemi më të ardhme. Me sa duket po. Zoti Periku, faleminderit që ndat këtë shqetësim me ne, patjetër që kërkoj.